Faleminderit Xhimi. Zotit e imja nisën Selekni me Xhimin dhe Klodin, edhe sot rrugtimin drejt durata.com e nisim nga salloni Selekni. Do të shkojmë në durata.com të zbulojmë se çfarë mund të dhurojmë këtë fund vit për njerëzit që kemi afër dhe larg. Na ndiqni në rrugtimin ton sot. Jemi në zyrat e durata.com dhe me mua sot në një bisedë shumë interesante mbi durata do të jetë Xhekli Nako, përfaqësuesi i durata.com në Shqipëri. Xhekli, mirë se të gjem. Mirë se erdhe, Ronaldo. Është shumë qejf që të flasim për duratat. Patjetër. Për një platformë që i dedikohet 100% duratave. Patjetër. Po për ata që nuk e njohin, çfarë është durata.com? Atëherë, ne jemi një website i krijuar në vitin 2006, kryesisht për emigrantët që jetojnë jashtë, që duan të dërgojnë durata për njerëzit e tyre në Shqipëri. Duratat janë të shumë lojshme, ne në website-in tonë mund t'i gjeni, do më thënë në shërbimet që ne ofrojmë për se cilin qytet. Ne bashkëpunojmë me bizneset më cilësore dhe më korrekt në qytetet ndryshme dhe ofrojmë një shumë lojshmëri duratash. Kur themi një shumë lojshmëri duratash, nuk kuptojmë vetëm këto duratat që janë bazike, lule, tullumbaca, edhe surprizat që i shohim, le të themi të bëhen kudo, apo linja e produkteve përfshin edhe gjëra të tjera. Atëherë, në durata.com do të gjeni, duke filluar që nga lule, tortat, gift kartat, gift card Swarovski, gift card për një masazh, për një trajtim flokësh, gift card për një trajtim fytyre, gift card për një orë që të shkojnë ta zgjedhin vetë orën. Mund të gjeni një kupon për një restorant ku dëshirojnë që mund dërgojnë të afërmit të tyre në Shqipëri. Tullumbaca, verë, shporta, durat, sidomos tani në për festa, durata më preferuar janë shportat, sigurisht edhe në bëlsirat. Kështu që ne do të bëjmë tani një guid në durata.com që të kuptojmë se si funksionon website-i. Edhe ndihmojmë të gjithë ata që po na ndjekin mbi formën se si funksionon. Futemi në website dhe çfarë bëjmë aty? Zgjedhim. Atëherë, fillimisht zgjedhim gjuhën në website. Më pas ne zgjedhim qytetin ku dëshirojmë dërgojmë. Aty do na listohen lista e destinacioneve ku dërgojmë, që mund të jetë qytet apo fshat. Më pas zgjedhim qytetin dhe tek ai qytet na shfaqen të gjithë shërbimet që ne ofrojmë në atë qytet. Më pas shfaqen duratat që ne ofrojmë me çmimet. Po ashtu plotësohet një formular i thjeshtë që është emër mbi emër, numër telefoni, mesazhin kartolin, adresa sigurisht dhe pikërisht ajo duratë dërgohet në ditën dhe në orën e caktuar nga klienti. Sa kohë përpara duhet dhënë porosia? Do të thënë sa fleksibilitet ka durata.com për të realizuar vendimet të minutës fundit? Ne sigurisht kohët e fundit kemi filluar që duratat i marrim dhe brenda ditës. Pra, disa orë përpara se dorëzohet durata, ju hyni në website, bëni porosinë, paguani direkt me PayPal ose kart krediti dhe durata dërgohet brenda ditës. Sa po dërgohet durata, ne i dërgojmë klientit emailin e ekzekutimit bashkë me foton e duratës, ose në qofë se klienti pranon, bashkë klientin me duratën. Kjo formul ka bërë të gëzuar shumë njerëz në Tiranë, në Shqipëri. Unë jam njëri prej tyre, edhe kam provuar durata.com nga ime motor, ajo ka zgjedhur të më surprizoj disa herë me duratat tuaja, kështu që ditë ju them që funksionon shkëlqyer si platformë. Na vjen mirë. Keni edhe një mundësi tjetër, që është ajo e porosisë nga Tirana për emigrantët. Jo vetëm ju do të merrni durata, po dhe ju do të dërgoni durata për njerëzit tuaj. Fillimisht ne ofrojmë vetëm lule për destinacionet që janë jashtë vendit. Që kemi Itali, Gjermani, Francë, Zvicër, Hollandë, apo Amerikë dhe Kanada, etj. Po kështu funksionon dhe për destinacionet jashtë vendit. Hynë në website dhe pagesën mund ta bëjnë direkt në website porosinë, duke paguar me kartë krediti ose PayPal. Është një procedurë shumë e thjeshtë që të merr vetëm 3 apo 4 minuta.
për të plotësuar një formular dhe gjithçka ndiqet nga ana jonë më pas. Si është fund viti me boom kërkesash? Fund viti si gjithmonë e gjen shumë të ngarkuar me porosit të ndryshme për familjarët e tyre që kanë në Shqipëri. Jemi shumë të ngarkuar sepse në fund vit bëhen shumë baklavat, janë durata e preferuar, gjithashtu dhe shportat durat. Shportat përgatiten, do më thënë shportat durat, ne mund t'jemi pionerët e shportave, sepse kemi filluar që para 15 viteve duke realizuar shporta. Kohët e fundit ju e keni parë që edhe në Shqipëri, po, është një trend që është përhapur shumë, çdo market apo çdo dyqan po realizon shportat. Shportat tek durata Bicom janë të ndryshme, për gjithë kategoritë e njerëzve. Mund të bëjmë vlera minimale që mund të porositim ne në durata.com. Pra, durata me vlerën më të ulët. Atëherë, ju mund të porositni edhe vetëm një lule, një karafil me vlerën 100 lekë të reja. Durata.com e dërgon. Okay. Por mund të porositni, domethënë mund të zgjidhni vetë duratën që dëshironi, sepse durata.com ka diçka që ne mbajmë çmimet e dyqanit dhe ju e bleni duratën me atë çmim sikur të ishit në Shqipëri dhe të shkoni ta merrni vetë. Pra, ju në dyqan, qofse merrni vetëm një karafil, atëherë dhe tek durata.com mund të porosisni vetëm një karafil. Okay. Por shportat po thoja që janë për gjithë kategoritë ndryshme. Domethënë mund të porosisni një shport për gjyshin apo gjyshen që janë të vjetër, që mund të jetë një shport me fruta apo një shport sepse me ushqime. Po, me ushqime që mund të jetë me vaj ulliri apo recelera të ndryshme. Por mund gjeni dhe shporta që janë për një kategori tjetër, domethënë për shefin tek puna apo për një koleg pune, po. Mund gjeni shporta ndryshme me verë dhe çokoladë që importohen nga Italia. Dhe sepse e mira e durata.com është që ne bashkëpunojmë me dyqane të ndryshme. Domethënë tek durata, po, dyqanet më të mira që për tu bër pjesë e durata.com duhet kalosh disa filtra, duhet të plotësosh disa kushte dhe ne më pas bashkëpunojmë dhe vendosim. Durata.com nuk është se i përjashton njerëzit brenda Tiranës për të dërguar porosi. Nuk i përjashton, por nëse unë dua që të dërgoj një dhuratë për një mikun tim që jeton ku diun, disa lagje larg meje, edhe dua që këtë zgjidhje ta bëj sa më shpejt dhe sa më efikase, mund të drejtohem durata.com. Patjetër, durata.com, domethënë kur bëjnë porosi nga e gjithë bota, pse jo mos bëjnë nga Shqipëria. Por që në Shqipëri me pagesat online kanë filluar kohët e fundit, prandaj nuk është shumë e frekuentuar nga shqiptarët. Dhe nuk janë vetëm përshtypjet e mosvështrime të shkëlqyera nga bashkëpunimi me ju, por janë përshtypjet e shumë shqiptarëve në diaspor, të cilët janë shumë të kënaqur nga shërbimet e durata.com. Patjetër. Që në vitin që jemi krijuar, vitin 2006, ne kemi mbledhur përshtypjet e klientëve dhe kemi vendosur gjitha në website që janë adresë të sakt me emër mbi emër dhe përshtypjet. Po ashtu mund të shikoni edhe në Google apo në Facebook, që përshtypjet janë mbi 500 review pozitive dhe ne jemi vetmi shërbim mund të them me 5 yje i këtij lloji. Jo vetëm në Shqipëri, por mendoj në gjithë botën. Okej, okay. Bravo i qof durata.com. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë Xhekli, unë falenderoj shumë për kohën. Faleminderit ju. Do të them të gjitha për durata.com. Nuk e di nëse kemi lënë ndonjë gjë pa përmendur. Çfarë do doja unë që të thoni për fund, do të shpjegojmë të gjithë ata që na ndjekin, veçanërisht shqiptarët e diasporës, që t'i surprizojnë dashurit e tyre veçanërisht në këtë fund vit kur pa tjetër. Çdo herë tjetër kemi të ndërtojmë për gratësinë dhe për dashurinë. Duke u hyrë në durata.com dhe duke bërë janë të mirë pritur dhe për ato që ne kemi harruar t'i themi sot mund t'i shohin gjitha në website duke vizituar. Mjafton të klikoni në durata.com dhe çdo gjë bëhet më e thjeshtë për të surprizuar të dashurit tuaj. Faleminderit.